Përshëndetje të dashur të lishikues të televizionit re, do të japim edicionin informativ të lajmeve. Në blokun e parë do të ndiqim informat në lidhje me zjarrit në vendin tonë si dhe situatën me COVID-19. Në seancën të grupi për vlerësim të përbashkët nga drejtorit e shërbimeve të inteligjencës kundër zbulimit, drejtori Biros për Sigurin Publik si dhe drejtora dhe zëvëndës drejtora të qendrës për menaxhim e kriza dhe drejtorisë për mbrojtjen dhe shpëtim, vendosën një zëri se nuk ka nevoj të shpallë gjendje krize në vend për shkak të zjarreve. Pas një diskutimi të gjerë, pas rishikimit të situatës aktuale me zjarret, një zëri vendosëm që nuk ka nevoj të shpallet gjendje krize, por do të jemi në komunikim të përhershëm dhe nëse gjëra shkojnë më keq, do të mbaj seancë të kërkoj shpallin e gjendjes së krizës në një pjesë të territorit ku është prekur nga zjarri, informoj në konferencën e sotme për shtip ushtruesit e tyres, drejtori i qendrës Stojanqi Angelov. Ky vendim u mor për disa arsye. Së pari, pasi presidenti Stevo Pendarovski dhjedha urdhër për vendosjen në supozicion të armatës, prandaj fal disa ligjeve dhe akteve nënligjore, në këtë kohë mund të përdoren të gjithë burimet në dispozicion të armatës. Në të njëjtën kohë, shtoi Angelov, kanalet për marrjen e ndihmës ndërkombëtare janë të hapura dhe funksionojnë mirë dhe pa deklarimin e gjendjes së krizës. Ndryshe, zjarrit të cilë është në disa lokacione të vendit, gjatë natës janë lokalizuar, por edhe më tutje janë aktiv dhe nuk është më njanuar plotësisht rreziku nga përhapja e tyre. Në teren janë ekipe zjarfikëse me automjete dhe mekanizëm, pjesëmarrësit e armatës, së drejtorisë për mbrojtje dhe shpëtim dhe qytetarët të cilët po ndihmojnë. Numri i rasteve të reja me COVID-19 në rajon, por edhe në Europë rritet çdo ditë. Dërsa, rritje të lehtë të rasteve të reja është shënuar edhe në vend. Rritja e numrit të rasteve të reja është për shkak të udhëtimeve të shpeshtuara dhe pushimeve vjetore, por nuk mund të jenë të sigurta nëse ky trend i rritjes do të vazhdojë edhe më tej, tha ministri i shëndetësisë Venko Filipçe për televizionin Telma. Sistemi është plotësisht i gatshëm të ballafaqohemi me valën e re eventuale, por të gjithë duhet të dimë se nuk mundemi të jetojmë me restriksione. Duhet të gjithë të vaksinohemi që të kthejmë funksionimin normal i të gjithë proceseve jetësore, i subjekteve ekonomike, objekteve hotelierike, i vendeve për tubime masive. Qytetarët duhet që ta dinë si pikërisht në vendet e këtilla mund të kërkohet certifikatë për imunizim apo test negativ PCR, sepse ne mund ta mbrojmë popullin ndërsa më pas të funksionoj normaliteti institucioneve dhe ekonomia, deklaroi ai. Deputetët janë në pushime vjetore. Kryetari i Kuvendit Alad Xhaferi, zgjedhjet lokale do të shpallë më 6 gusht dhe ato do të mbajnë në përputhje me afatin ligjor më 17 tetor të këtij viti. Siç konfirmoi nga kabineti Xhaferi dhe sipas rregullore së Kuvendit, pushimet e deputetëve janë deri në fund të gushtit. Kryetari i Kuvendit edhe gjatë kësaj kohës së pushimit mund të thrasë seancë të Kuvendit. Xhaferi javën e kaluar në një takim me gazetarët tha se me seancë do të vazhdojë pas pushimit, ndërsa do të punoj në seancat e mbetura të papërfunduara. Një seancë e re do të caktohet në mes të shtatorit. Kryetari Xhaferi do të kaloj pushimet në Shqipërinë fqinje. Para nisjes së pushimit, Kuvendi i Maqedonisë së Veriut miratoi ndryshimin për në shtetësi. Rezolutën e vëmëro do pomnejse për vijat e kuqe në bisedimet me Bullgarinë si dhe ribalansin e buxhetit. Lajmet i vazhdojmë. Në Dibër, Fondacioni Populli i Gëzuar nga Amerika donoi automjet furgon për personat me aftësi të kufizuara. Në qendër Zhup është rritur orari i restriksionit të ujit për pije. Qendra ditore për personat me aftësi të kufizuara në Dibër dje pranoi donacion të Fondacionit Populli i Gëzuar, një furgon adekuat për këtë kategori personash. Duke dhuruar automjetin e fjalit, cili është i firmës Mercedes dhe mundëson transportin të 4 personave me karroca dhe 7 personave të tjerë, lideri i Fondacionit Adhe Trepsha Dibrani, i cili jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, theksoi se ekip projektu realizuar në bashkëpunim me përkrahjen të shoqatës adhetare Dibra me
Meseli në New York, organizatës Trayton Vartan nga Amerika, kompanis Action of Worth si dhe mërgjimtarve Faton Dobrova dhe Vebi Çanka. Duke prezantuar aktivitetin e fondacionit në fjali deri isaj Adë dhe Trepqa, theksoj se qëllimi ti është të ndihmoj Dibrën dhe Dibranët. Pas këti projekti që ka një domethënie të madhe për qendrën ditore për personat me aftësi të kufizuara, janë parapare dhe projekte të tjera pikërisht për personat në fjalë. Falimderi për 10.000 donatorët nga gjithë bota që kanë kontribuar. Edhe prej këto 10.000 janë donatorët kryesor që kanë dhënë një donacion të veçantë, të cilët janë Trayton Vartan nga Amerika, kompania Faton Dobrova dhe Vebi Çanka. Falimderi Komuna Dibra për mbështetjen teknike dhe kompletimin e këtij donacionit. Faleminderit Avenir Spahiu që nuk është këtu sot, për ndihmën voluntar, menaxhimin e blerjes së autobusit dhe transportit nga Gjermania për në Dibër. Faleminderit Altin Ramku për ndihmën voluntar për procedurat e dokumentve doganor. Në përmjet punës tim në Shtetë Bashkuara të Amerikës, kam fituar derin të kem vëmendjen e miliona fanzave në media sociale. Duke ditur fuqinë e kësaj platformë, vendosa ta përdor për të ndihmuar qytetin që ka bërë shumë për mua. Për atë arsye kam formuar Happy People Foundation, që kemi sot një përfaqësues nga Amerika, që është Happy People Foundation, që është fokusuar për të ndihmuar Dibrën dhe Dibranët. Donacionin e pranoi drejtori i Qendrës për Punë Sociale në Tibër Krishnik Paçuku, i cili tha se me këtë automjet special për personat e kësaj kategorie te i kalohen problemet e shumta me transportin për këto persona. Automjeti përveç transportit ditor do të mundësoj edhe realizimin e ekskursioneve për personat të qendrës ditore. Me angazhimin dhe përkrahjen e shoqatës qytetare Dibra bëm edhe renovimin e të gjithë objektit të qendrës ditore për qendrin ditor, që ishte një hap deri te kjo që erë sot. Se nga ai investim, ideja ishte për të ardhur deri te kjo mjet transportues për personat me aftësi të kufizuar. Adheu e arbi në fakte nisim, me mbaroj adheu në mënyrë fantastike. Të tregoj të drejtën, nuk ma mirë të mendja se do arim në këtë pikë sa të marim këtë mjet transportues, që sa do pak të bëjmë më të lehtë të transportin e këtyre personave me aftësi të kufizuar. Sekretari shtetëror në Ministrinë për Çështje dhe Punë Sociale Resmi Jupi falënderoi donatorët dhe shtoi se donacionet janë të mirë se ardhur. Ai foli edhe për projekte që përgatiten për qendrën në fjalë nga ana e ministrisë. Falënderit për donatorët nga Amerika që janë kaq të kujdesshëm dhe kanë kaq vërtetë të lartë dhe që bëjnë një dhurat shumë të rëndësishme për njerëzit e këti, njerëzit me aftësi të veçanta. Përveç shoqatave, mendoj se ne dhe si ministri duhet të përkushtohemi dhe të kushtojmë shumë rëndësi njerëzve të këti loj, njerëzve me aftësi të veçanta, dhe shpresoj se në të ardhme edhe ne do të krijojmë kushte më të mira për këta njerëz të cilët duhet çdo ditë më shumë të po ashtu përveç transportit duhet të kushtohet të loj në të ardhmen në plan Ministria për Punë dhe Politikë Sociale ka ndarë fond për ndërtimin e qerdës, për përfundimin e ndërtimit të qerdës. Po ashtu, jemi në bisedime me një organizat jo qeveritare, e cila dhe të bëjë në bashkëpunim me komunën një projekt të cilin mendojmë të realizojmë në të ardhmen. Kryetari Dibrës e Kuranduka tha se projekte të këtila janë të mirë se ardhura në Dibër, veçmas gëzon fakti se lideri këtyre projekteve është Dibran i cili jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndjem kënaqësi kur kemi kështi bashkëpunimi, ndjem kënaqësi kur jepen kështu mjete, e sidomos për një kategori e cila me të vërtet ka nevojë që të ndihmohet, edhe ato të ndihmojnë veten pjesë të barabartë në mes të barabartëve. Edhe këtë sikur duket ne, dita ditës, vit mbas viti, ja kemi arritë qëllimit me këtë qendër,
kemi arrit shumë që fëmijët të cilët jenë me kërkesa të, në, të veçanta të aplëcojmë të gjithë të substituojmë të gjithë ato kërkesat e tyre. Ki bashkunim do të vazhdoj edhe më të tjerë, me Adeun biseduam, kanë këto projekte edhe të tjera në këtë drejtim, jo veç me këtë tjender, ndoshta edhe një projekt tjetër ose një program tjetër, si e si që ti ndihmohet Dibrës, sepse gjithmonë Dibra një pjesë të zhvillimit të saj, realizimit të projekteve të saj, kanë ndihmuar edhe mërgata ose Dibranët të cilët jetojnë edhe veprojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe në Europë. Bashkëpunimi me donatorët të këtillë ndihmon shumë Dibrës. Në emër të shoqatës adetari Dibra Meseli në New York, për projektin foli kryetari kësaj shoqate Dashnor Miftari. Ai tha se mërgimtarët Dibra në Amerikë kanë përkrahje dhe vazhdojnë të përkrahin projekte të këtilla. Radhëu siç e ka thënë ashtu dhe ka dhe punët. Është thjesht qartë dhe bukur. Dibranët kanë kontribuar shumë për këtë vendlinjë, ne e duam Dibër. Dhe ne si shoqatë, kur themi e duam Dibër, e thomi me shumë sinqeritet. Kjo është një nga dëshmitë, ne si shoqatë më urimi që kemi qenë pjesë e kësaj iniciative. Kjo është rada ditë që mirimi me drejtorin për ndërtimin e kësaj qendre, dhe të mbetën si shembull që ne realisht mund të bëjmë shumë gjëra të mëdha. Kryesia e Degës e Aliansës për Shqiptar propozoi doktorin e njohur Bekim Pocesta si kandidat i mundshëm për kryetar të komunës së Dibrës. Doktor Bekimi është i njohur në mbar trevën tonë e më gjerë për kontributin e tij të jashtëzakonshëm si mjek i palodhur në shërbim të shëndetit të qytetarëve. Ai shquhet për punën, profesionalizmin, sjelljen dhe ndeshmërinë gjatë dhe jashtë ushtrimit të këtij profesioni, sa të vështirë por edhe aq fisnik. Doktor Bekimi është i njohur në mbar trevën tonë e më gjerë për kontributin e tij të jashtëzakonshëm si mjek i palodhur në shërbim të shëndetit të qytetarëve. Ai shquhet për punën, profesionalizmin, sjelljen dhe ndeshmërinë gjatë dhe jashtë ushtrimit të këtij profesioni, sa të vështirë por edhe aq fisnik. Po ashtu theksoi se doktor Bekimi shquhet për modestinë dhe sinqeritetin që e karakterizon, ndërsa ndryshimi do të vijë edhe në Dibër. Komuna Mavrovë-Rostush realizoi edhe një projekt të suksesshëm kësaj here në sferën e sportit. Kryetari Medat Kurtoski informoi se projekti është realizuar në sallën e sportit në gjimnazin Mavrova në Rostush. Terreni sportiv tani ka një mbulesë gome e cila garanton aktivitete sportive të sigurta. Projekti është realizuar me mjete buxhetore me lartësi prej 1 milion denar. Objekti është dhënë në përdorim dhe këto ditë pritet që në këto terrene të mbajnë edhe ndeshje sportive që realizohen në kuadër të verës kulturore 2021 të kësaj komune. Siç është e njohur në Dibër dhe rajon, kohëve të fundit të rritet numri i mërgimtarëve tan që jetojnë e punojnë jashtë vendit. Një pjesë e tyre ka nevojë për marrjen e dokumentave të identifikimit, respektivisht pasaporta. Për këtë arsye është rritë edhe numri për të bërë kërkesa për marrjen e pasaportave dhe letër njoftimeve. Sipas personave që kërkojnë dokumenta të reja identifikimit të punësuarit në institucione përkatëse, me korrektësi realizojnë punën për grumbullimi personave pranë sektorit ka të bëjë me numrin e madh që kanë interes për të pajisur me mjete intensifikimi. Një grumbullim i personave është edhe në hyrje të bankave, të cilët aty realizojnë pagesën e pasaportave dhe dokumentave të tjera përkatëse, pasi që tani në edhime në pasaportat gjendet emri i ri i vendit Republika e Maqedonisë së Veriut. Në komunën Qendëzhu, ku para më shumë se një muaj u vendos restriksioni i ujit për pije për shkak të arritjes së numrit të madh të mërgimtarëve, është rritë edhe orari i restriksionit të ujit. Në ndërmarrjen komunale Kale thonë se tani restriksioni i ujit është më shumë se 12 orë në ditë. Ky restriksion i ujit ka të bëjë për fshatrat pa pranik i madh dhe pa pranik i vogël, Ballanc, Qendëzhu, Gorenc dhe Mellniçan, pasi që të njëjtët furnizohen me ujë për pije nga ujësi
kompleksit Rosok dhe Luqisht. Sipas udhëheqësit të kales, është rritë furnizimi i ujit, por gjithashtu ka edhe keq përdorim të ujit për pije dhe faditjen e sipërfaqeve të gjelbërta. Situata veçmas është përkeqësuar edhe për shkak të numrit të madh të dasmave të cilët organizohen nëpër oborët të shtëpive të familjarëve. Shikues të respektuar, këto ishin lajmet të cilat i këshim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen. Bashk, miru pafshim.